Rama është një lider i fortë. Autoritar është ai. Autoritar. Plotësisht autoritar. Një ngjashëm e verishëm, po ndryshe, modern. Por me një fasadë tjetër. E fasada është tjetër. Është me një fasadë tjetër. Sigurisht me një verb tjetër, pa asnjë diskutim. Ka kolorit në verb, nëse Berisha ka qëndrueshmëri, vendosmëri, goditje. Rama ka shënjestër nëpërmjet një koloriti tjetër në të folur. Njerë thënë kjo, unë mendoj që Rama individualitetit i zhduk.